Gëzuar 70 vjetori mbabi ynë i shtrenjtë. Sot është një ditë shumë e veçantë për ne, sepse festojmë jo vetëm vitet e tua, por gjithë dashurinë, sakrificat dhe përkushtimin që na ke dhënë gjatë gjithë jetës. Ti je shtylla jonë, forca jonë dhe shembulli më i mirë që kemi pasur gjithmonë pranë. Ne vajzat e tua, Esmeralda, Sonila dhe Rezarta, jemi krenare pa fund që jemi rritur me një baba si ti. Çdo këshill, çdo përqafim dhe çdo sakrificë jotja ka ndërtuar atë që jemi sot. Së bashku me mamin ton të dashur, gruan tënde që ka qenë gjithmonë krahun teje në çdo hap të jetës. Keni ndërtuar një familje të bukur, plot dashuri, respekt dhe vlera. Jeni shembulli më i mirë për ne dhe për brezat që vijnë. Edhe niprit e tu, Rei, Mateo, Raeli, Ajdi dhe Tomasi të duan shumë dhe janë me fat që kanë një gjysh kaq të dashur e të veçantë. Faleminderit për gjithçka që ke bërë për ne, për durimin, për dashurinë pa kushte dhe për çdo moment që na ke dhuruar. Urojmë që vitet që vijnë të jenë plot shëndet, gëzim dhe buzëqeshje. Të duam shumë sot dhe përgjithmonë. Gëzuar ditëlindje mbabi. Falenderojmë rocat dhe ne të urojmë edhe 100 vite të lumtura. Faleminderit edhe ti. Shumë faleminderit. Na prit. Ta bëjmë në sekondë se i kemi këshulla. Jo me ti. Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për ty. Edhe 100 vite të Posta vjetori babi imi dashur. Faleminderit, Sonila. Bashkë me madh. Faleminderit. Rosh. Faleminderit për çdo gjë që ke bërë për mua. Faleminderit të rojgjali. Rosh, të që në gjithë të mira. Shumë.